Muzeu Vatikanit kanë rënë dakord të kthejnë Greqisë tre fragmente mermeri 2500 vjeçare të Partenonit. Fragmentet e mbajtura nga Vatikani kanë qenë në koleksionet papale për më shumë se një shekull dhe Papa Francesku urdhëroi kthimin e tyre dhjetorin e kaluar, duke i adhuruar kreut të kishës ortodokse greke Hieronymos si një gest i dialogut ekumenik me kishën katolike të Romës. Përfaqësuesi kryepeshkopit grek dhe ministria greke e kulturës, që u ndodhi në ceremoninë e nënshkrimit të marrëveshjes, e kanë quajtur gestin e papës historik. Papa Francesku Ati shenjë Papa Francesku duke dashur t'i jap një shenjë konkrete të vazhdimit të rrugës ekumenike dhe të rrugës të dëshmimit të së vërtetës i jep në përmjet presidentit të guvernatorit të shtetit të Vatikanit, eminencës së ti, kardinalit Fernando Verges Alzaga, kishës ortodokse të Greqis në personin e kryepeshkopit të Athinës dhe gjithë Greqis, fort lumturisë të ti, Hieronymos, i përfaqësuar tani nga presbiteri i nderuar Emanuel Papa Mikrolos, fragmentet e Partenonit të përshkruara dhe të përfaqësuara nga materiali fotografik dhe të ruajtura deri më sot në Muzeun e Vatikanit. Sipas faqes internetit të Muzeut të Vatikanit, fragmentet e mermerit që i kthehen Greqisë janë koka e kalit që tërhiqte karrocat e garave me katër kuaj të Athinës, në anën perëndimore të ndërtesës, koka e një djali dhe koka e një mashkulli me mjekër. Përfaqësuesit grek thanë se gesti duhet të përbëjë një shembull për të tjerët, duke i referuar koleksionit të skulpturave të Partenonit që mbahet nga Britania në një moment kur Londra dhe Athina kanë hyrë në bisedime për kthimin e koleksionit në fjalë të Muzeut Britanik i njohur si Mermerët Elgin. Për Top Channel, Greqi, Aleksandër Marku.